إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ومحبوبه ورسوله أما بعد يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما صدق الله العظيم. Tham pra të gjitha falenderimet dhe lavdërimet tona I takojnë Allahut subhanahu wa ta'ala. Vetëm atë gjelle shanuhu e falenderojmë dhe vetëm prej tij gjelle shanuhu gjithmonë ndihmë, rahmet dhe bereqet kërkojmë. Ndërsa salavatet tona, përshëndetjet tona më të bukura qofshin për zotriun tonë Muhammedin alayhi salatu wassalam, pastaj për familjen e tij të ndershme, për shokët e tij besnik dhe për gjithë ata muslimanë të cilët e pasojnë rrugën e tij deri në ditën e Kiametit. Amin. Të nderuar vëllezër xhamatli, sot me izin e Allahut dhul xhelal do të flasim për vleftën e njerëzit në fenë islame. Paraprakisht çdo njeri prej neve e din dhe është I bindur hollësisht se Allahu dhul xhelal është krijues I gjithçkapit. Allahu është krijues I asaj çka ne e shohim dhe nuk e shohim. Allahu është krijues I asaj çka e përtekojnë mendjet tona njerëzore, edhe I asaj çka nuk e përtekojnë mendjet tona. Allahu dhul xhelal është krijues edhe I vetë këtij njeriu për cilin sot po flasim. Allahu dhul xhelal njeriu e ka veçuar prej të gjitha krijesave. E veçoi prej kafshëve, e veçoi prej shpenzëve, e veçoi prej bimëve si dhe prej gjallave të ngurta. Për arsye se Allahu njeriu e krijoi si një prej krijesave tridimensionale, me trup, me shpirt dhe me mendje. Këto tri gjalla janë ato të cilat e bojnë njeriu njeri dhe pa çdo njërin prej këtyne s'ka dyshim se manifestohet ose vdekja ose çmenduria. Pas krejt këtyne gjallave, Allahu dhul xhelal, pas krejt kësaj ndere që Allahu na e bën neve si njerëz, ai kërkoi prej njeriu tri gjalla. E para kërkoi iman, kërkoi besim në të gjitha shartet, të gjitha kushtet e besimit me cilat I ka parashtruar feja islame. E para me besue. E dyta kërkoi ibadet, kërkoi adhurim, jo si çdo njeriu, po siç Allahu e mësoi njeriu nëpërmjet pejgamberit alayhis salatu wassalam me format praktike, dhe e treta Allahu kërkoi prej njeriu shukr, kërkoi falënderim të mirëfill me gojën e tina, me shpirtin e tina në çdo moment kur atij t'i krijohet mundësia. Të nderuar vëllezër, gjithashtu duhet ta dimë se nderi I njeriu sipas fesë tonë mbatet me besimin e tina. Aq më besimtar I deni të jetë njeriu, aq më insan është, aq më njeri dhe aq më shumë vlera njerëzore posedon. Kurse kimeti I tina, vlefta e tina mbatet me adhurimin dhe me respektin e tina ndaj të Madhit Zot xhelleshanuhu, si dhe me posedimin e ahlakut të moralit të mirëfill të cilin Allahu dhul xhelal na ka mësuar nëpërmjet Kur'anit Azimusham. Kështu Allahu dhul xhelal thot në një prej ajeteve kuranore: A'udhu billah bismillah. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu
inna akramakum inda Allahi atqakum, inna Allahe alimun khabir. Që do të thotë, o ju njerëz, thirrja ju dedikohet të gjithë njerëzve pa dallim race, feje, gjinie. Pra o ju njerëz, thirrje nga Allahu për të gjithë neve. Inna khalaqnakum, ne ju kemi kriju juve prej një mashkulli dhe një femne, dhe ju kemi banur popuj e fise. Për çka ju kemi bërë kështu? Që ta urrejni njëri tjetrin, që ta luftoni njëri tjetrin, jo asesi. Mirë po li ta'arefu, që të njihnin mes veti, që të jetonin harmoni dhe në tolerancën mes veti, në atë për cilën Allahu Dhul Gjelal e çmon njeriu më së shumti. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Por thot Allahu ta dini se njeriu më i bukur tek Zoti është ai i cili ja ka frikën Zotit më shumti. Inna Allahe alimun khabir. Ta dini se Allahu është i njoftuar hollësisht për atë që ju e veproni dhe që e keni edhe në gjoksa tuaj. Pra të ndëruar vllazën, në këtë ajet e shohim se barazia është tek Allahu Dhul Gjelal shumë e madhe. Njerëzit nuk dallohen mes vete, as me gjini, as me race, as me ngjyrë. Mirë po njerëzit dallohen grad tek Allahu nëpërmjet takvallëkut, nëpërmjet frikës, nëpërmjet besimit që ata e kanë në Zotin Xhelle Shanuhu. Muhamedi alayhi salatu wassalam në një prej thanjeve të tina lidhur me këtë çështje ka thënë: Inna Allahe la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Ta dini jo njerëz, thot Muhamedi alayhi salatu wassalam, ta dini jo njerëz që më të vërtet Allahu nuk e shiqon anën e jashtme tuaj, nuk i shiqon fizionomitë dhe trupat tuaj, mirë po e as pasuritë tuaja, mirë po Allahu i shiqon zemrat tuaja dhe amelet tuaja, punët tuaja. Zemra duke pas parasysh që është burimi kryesor i çdo gjaje që ka del, edhe nga goja, edhe nga dur, edhe nga syt, edhe nga kom, çdo veprim e ka qelësin tek zemra jonë. Edhe punët tona, punët janë ato me të cilat jemi të vlerësuar tek Allahu Dhul Gjelal. Punët janë ato për cilën kemi me vallë llogaritë të hollësishme tek Allahu Dhul Gjelal. Të nderuar vllazër, feja islame i ka ndaluar të gjitha sjelljet mizore, të gjitha sjelljet nënçmuese ndaj krijesës njerit të cilën ai vetë e krijoi. Allahu Dhul Gjelal e ka ndaluar poshtrimin ndaj njeriut, përqeshjen ndaj tina, ngjitjen e llakabeve të këqija për njëri tjetrin, bartjen e fjalëve të kota prej njëri të tjetrit. E ka ndaluar gënjeshtrën për njeriu, e ka ndaluar mashtrimin dhe gjithçka tjetër që nuk është e drejtë dhe e ndeshme. Nga se Allahu Dhul Gjelal ka thonë Kur'an: O ju që keni besuar, mos u talleni njëri me tjetrin, mos të tallet një grup me një grup tjetër, nga se mund të ndodhë që i tallurit të jetë më i mirë se sa tallësit. As mos e përgojoni njëri tjetrin, as mos e fyni njëri tjetrin, e as mos i ngjitni llakabe të këqija. Sa keq është ta fyesh vllajën tënd pasi që ai të ketë besuar, e kushdo që nuk pendohet, vërtet është keqbërësi më i madh. E lutim Allahun Dhul Gjelal që të jemi njerëz të cilët e vlerësojmë njeriu, e vlerësojmë vetveten. E lutim të madhin Zot Xhelle Shanuhu që të na bëjë prej atyre që na jep hajrin gjithmonë dhe na largon nga sherri gjithmonë. E lutim Allahun Dhul Gjelal që të na bëjë çelësat e hajrit dhe drynjit e sherrit. Amin ya rabbel alamin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad.